Për shëndetje, nëzënës. Sot, në Lëndën Teknologji e Informacionit dhe Komunikimit, për klasën e 7, do të flasim për temën mësimore gabimet në Excel. Për aplikacionin Excel, i cili ofrohet nga paketa Microsoft Office, kemi folur dhe gjatë dy temave të kaluara mësimore. Dhe kemi thënë që mbas realizimit të anketimve, pyetësorve të ndryshëm, grumbullohen të dhëna. Dhe pasi këto të dhëna organizohen në tabela të ndryshme të dendurive, vjen momenti që ato të propunohen apo të interpretohen grafikisht. Folëm herën e kaluar për tipet e të dhënave të cilat mund të shtoheshin brenda qelizave në Excel. Dhe thamë që ato mund të ishin të dhëna të tipit tekst, të tipit datë, të tipit kohë, të tipit monedhë, por edhe të tipit formulë. Ndonjëherë kur ne jemi duke shtuar formula apo duke i aplikuar ato mbi një database të dhënash, mund të ndodhë që aplikacioni Excel të na shfaqë disa gabime. Dhe ne sot do të merremi me gabimet më popullore, të cilat hasim gjatë punës tonë në kompjuter, dhe do të flasim pak edhe për mënyrën se si mund të zgjidhim këto lloj problemesh. Gabimi i parë, me të cilin ne ndeshemi zakonisht, është kur afishohet brenda një qelize ky lloj simboli, pra 5 dizis, 5 thuri njëra pas tjetrës. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që gjërësia e kolonës nuk është e mjaftueshme për të shfaqur rezultatin. Cila do të jetë zgjidhja? Ju thjesht duhet të zgjeroni kolonën. Gabimi i dytë apo errori i dytë që shfaqet, divided by zero. Ky lloj gabimi shfaqet nga Exceli kur ju brenda një formule jeni duke pjestuar me zero. Nga ana matematikore, ju tashmë keni mësuar që pjestimi me zero nuk ka kuptim. Prandaj si mund ta ndreqim këtë lloj gabimi? Mjafton që pjestuesi të jetë i ndryshëm nga zero ose të mos përbëjë një qelizë pa vlerë, pra një qelizë bosha. Gabimi i tretë, gabimi i tipit name. Teksti në formulë nuk njihet nga Exceli, pra sintaksa e tij është e gabuar. Cila do të ishte zgjidhja? Thjesht duhet të rikthehemi tek pjesa sintaksore e formulës dhe ta korrigjojmë atë. Dhe më konkretisht, vi një re se çfarë kam. Kam një spreadsheet nga Exceli, në të cilën kam shënuar disa të dhëna numerike. Në qelizën A1 kam një vlerë numerike, në qelizën A3 kam një tjetër vlerë numerike, ndërkohë Exceli më shfaqë një gabim në qelizën me referencë A2. Ne tashmë mësuam se kur Exceli shfaqë këtë lloj gabimi, atëherë problemi qëndron thjesht në gjërësinë e kolonës. Kështu që çfarë bëj unë? Me butonin e mausit, klikoj dhe pozicionohem në pjesën poshtë djathtë tastit, duke e klikuar unë mund të zgjeroj gjërësinë e qelizës. Dhe në këtë mënyrë mua më shfaqet vlera numerike që ishte e fshehur pak më lartë. Errori i dytë. Jam përsëri në një spreadsheet të Excelit, kam dy të dhëna dhe po ta vini re në panelin e formulave, kam aplikuar formulën A1 pjestim A2. Pra praktikisht është duke u zhvilluar pjestimi i qelizës me referencë A1 me vlerë numerike 4 me qelizën në vlerë 0 që ndodhet në referencën A2. Mirë, po duke qenë se pjestuesi është 0, Exceli më shfaq këtë lloj gabimi. Pse? Sepse pjestimi me 0 nga ana matematikore nuk ka kuptim. Unë mund të ndreq këtë lloj gabimi. Mjafton që kjo qelizë me referencë A2 të mos ketë një vlerë 0, të ketë një vlerë tjetër të ndryshme nga 0, ose mund të përdor një nga operatorët logjik. Çfarë do të thotë kjo operator logjik dhe si përkthehet? Në qoftë se vlera e qelizës A2, pra vlera e pjestuesit është 0, atëherë ti mos publiko asë një rezultat, mos afisho asë një rezultat, por lëre atë bosh, gjatë pjestimit të qelizave me referencë A1 dhe A2. Kalojmë tek shembulli i tretë, është faqur një tjetër gabim i tipit name. Ne thamë që ky lloj gabimi afishohet nga aplikacioni Excel sa herë në sintaksën e formulës kishte gabime. Vini pak re se çfarë ka ndodhur këtu. Jemi përpjekur të shkruajmë një formulë e cila llogarit shumën e qelizave nga A1 deri në A3. Mirë, po siç e vini re, kësaj sintakse i mungon një shkronjë, pra nuk është shkruar ashtu siç duhet. Si mund ta ndriçim këtë gabim? Mjafton të shkruajmë sintaksën e duhur. Një tjetër tip gabimi që afishohet zakonisht mbi aplikacionin Excel është ai i tipit value. Formula përmban një argument me format të gabuar. Çfarë duhet bëjmë ne për të korrigjuar këtë lloj gabimi? Thjesht të kontrollojmë argumentin e dhënë. Gabimi i tipit ref, funksioni ka në përmbajtjen e tij qeliza me referencë të gabuar.
në të njëjtën mënyrë duhet të rikthehemi përsëri tek sintaksa e funksionit tonë dhe të kontrollojmë referencën e tij. Konkretisht, jam përsëri në një spreadsheet të Excelit. Në qelizën me referencë A4 më ka dalë është afishuar një gabim. Çfarë gabimi? Gabimi tipit vlerë. Pse? Sepse un jam duke mbledhur, pra duke realizuar shumën e këtyre tre qelizave. Mirë po në Excel ne nuk mund të llogarisim dot shumën e dy vlerave ku dy e tre vlerave, ku dy prej tyre janë vlera numerike dhe një tjetër ka vlerën tekst. Dhe domosdo që Exceli do të më nxjerrë një gabim në vlera në këtë rast. Si mund ta rregulloj këtë gabim? Nuk do ta shënoj formulën në këtë lloj mënyre, pra nuk do ta shënoj sikur formulat më llogarisi saktësisht shumën e qelizave A1, A2 dhe A3, por do ta realizoj mbledhjen e tyre si një bashkësi vlerash, pra duke shënuar fillimisht emrin e funksionit sam dhe më pas duke përcaktuar dhe hapësirën e zgjedhjeve. Çfarë jam duke realizuar këtu? Kam dy të dhëna në vlerë numerike, 4 dhe 6. Dhe siç e shikoni në pjesën e sipërme, kam realizuar shtimin e një formule e cila mbledh këto dy qeliza. Dhe normalisht rezultati do dalë 10. Deri këtu nuk ka asgjë që nuk shkon. Supozoj se për një moment e fshi kolonën B, e cila më përfshinte edhe vlera numerike. Atëherë çfarë do ndodhi? Vini re se si më pas Exceli do më afishojë një lloj gabimi. Pse do më afishon një lloj gabimi? Sepse un pa dashje kam fshir referencat e qelizave. Pra un kam fshir një blok të tërë me të dhëna, të cilat llogariteshin brenda një formule. Një tjetër lloj gabimi, shumë i zakonshëm në Excel, është ai tipit num. Kur del dhe kur afishohet? Formula përmban një tip të dhëne me format të gabuar. Cila është zgjidhja? Kontrolloni tipin e të dhënës dhe mos përdorni simbole të tilla si përqindje apo shenja monetare e dollarit. Gabimi tjetër, gabimi tipit nul, funksioni ka në përbërjen e argumentit diçka që nuk shkon, si mungesa e indikatorëve dy pika apo presje brenda klapave ku vendosen argumentet. Vini re. Ja, duke realizuar një veprim matematikor i cili është veprimi i nxjerrjes së rrënjës katrore. E kam kopjuar formulën në të gjithë qelizat e tjera në mënyrë vertikale. Vini re se çfarë ka ndodhur. Në dy rreshtat e fundit më është afishuar një gabim i tipit num. Pse është afishuar kjo? Sepse aplikacioni Excel e di që ne nuk mund ta llogarisim dot rrënjën katrore të numrave negativ. Pra ne çfarë kemi? Kemi probleme me vlerat numerike që ndodhen brenda qelizave. Ose vini re pak më poshtë. Në këtë lloj shembulli na është dashur që të përcaktojmë diferencën si muaj përmes dy datave, datës së fillimit dhe datës së mbarimit. Dy rreshtat e parë janë realizuar siç duhet, pra është llogaritur diferenca mojore. Ndërkohë vini re se çfarë ka ndodhur në rreshtin e tretë. Është faqur një gabim, pse? Sepse ne kemi probleme me vlerat numerike. Vini re që data e fillimit është një datë më e vonë se data e mbarimit. Pra kjo përbën kontradiktë dhe prandaj Exceli nxjerr edhe një gabim. Gabimet e tipit nul ishin ato gabimet të cilat afishoheshin kur mungonin indikatorët. Çfarë vini re këtu? Kemi sam bashkësinë e hapësirës së qelizave C3, C7. Mungon diçka? Po, është pikërisht simboli i dy pikave që mungon. Pra kemi një problem në sintaksën, le të themi në sintaksën e vetë formulës. Ndërkohë në rastin e dytë kemi përsëri shumën e kujt e qelizave C2, F2 dhe I2. Por vini re mungesën e indikatorit të presjes midis referencave të këtyre qelizave. Qofse ne do ta shtojmë, menjëherë ky gabim do të zgjidhet. Veprimtari për punë të pavarur. Siç e shikoni, në këtë pjesë të tabelës janë paraqitur disa të dhëna mbi të cilat janë aplikuar disa nga formulat. Dhe në kolonën e fundit shfaqen disa prej gabimeve që ndodhin zakonisht. Çfarë duhet të bëni ju? Duhet të tregoni se si ju përmes njohurive që morët gjatë kësaj ore mund të zgjidhni këto lloj problemesh të cilat afishohen nga aplikacioni i Microsoft Excelit. Këto ishin gjithçka që ne kishim përgatitur për temën e sotme mësimore. Mirupafsh.